pasur fati të bëjë një universitet. Sa zgjat një kurs zakonisht? Atëra kursit e puna jo, mund të zgjasin në... Nuk është eksperjenca e parë, aktualisht kemi edhe dy call centra të tjerë. Ja kënaqësinë më të madhe që marr pjesë sot në inaugurimin e këtij aktiviteti kaq të mirëpritur këtu në Paskuqan, ku është rezultati i iniciativës së disa supermarketëve të këtij komuniteti të mrekullueshëm, më shumë se 130 të reja. Sot kanë filluar punë në shërbimin në call center, një shërbim me mjaft perspektiv për të punësuar të rinjt dhe të rejat, të cilët dëshirojnë të punojnë dhe në kushte do të thosha mjaft të mira dhe premtuese, dhe shpresojnë që shumë shpejt të vinë për të inauguruar shtimin e kapaciteteve të këtij aktiviteti, i cili synon që pas një viti të arrijë një numër mjaft kuptim plot për këtë komunitet, rreth 500 rinj dhe të reja. Kështu që është një nisje e mbar, është një nisje konkrete që gëzon respektin dhe mbështetjen tonë më të plot. Kjo është rruga e punësimit, rruga e zgjerimit të këtij aktiviteti kaq të rëndësishëm, i cili në fushën e shërbimeve po zë një peshë gjithnjë e më të madhe, pasi ne kemi shumë të rinj dhe të reja, të cilët kanë aftësi për të përdorur teknologjinë, për të mësuar dhe për të thelluar në gjuhët e huaja dhe të ofrojnë një shërbim mjaft të kualifikuar për kompanitë të huaja dhe për kompani vendase që realizojnë këto shërbime. Është një iniciativë e mrekullueshme, nuk është vetëm në plotësimin e nevojës së një komuniteti në nevojë, por njëkohësisht është kualifikim profesional, është dhe punësim i shpejtë dhe punësim me kushte të mira.